Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa abdalu salati, wa etdemu t'jeslim. Falenderojmë të madhin Zotin, qofshim ati fal, me falenderimet, më të përzemër të më të mira për Zotin e gjithësis, për Zotin e madhë që na krijoj, edhe për të madhin Zot që e dua më shumë, edhe që në fakt s'ka nevoj, është i panevojshëm për çdo gjë, po ne e duam se është Zoti jon. Edhe shpresojmë gjë të madhe shumë që ai të na doj neve. Përshëndetje mbi pejgamberin e tij Muhamedit alayhis salam. Dhe përshëndetje mbi gjithë pejgamberët që kanë qenë përpara tij që nga Nuh alayhis salam e me radhë. Thot Zoti në Kur'an: Te barekallazi Gjale fis sema i burugjan, wa gjale fiha sirajan, wa kamerën munira. Thot i begat, i madhnushëm, është aji cili vendosi yjet në qjell, dhe vendosin të një djel, që është jet pra për njerëzimin, wa kamerën munira, edhe vendosin të hënën, që ndryqohet pra nga djeli. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar, dhe ai i cili harmonizon ditën edhe natën. Khilfatan liman arada yadhakkar aw arada shukura. Ai bëri dhe harmonizimin e ditës edhe të natës. E para që njerëzimi të ketë jetën pra normale që ne bëjmë. Se imagjinojeni vëllezër dhe motra të nderuara, sigurisht e vetëm ditë ose vetëm natë. Pra jetas dhe ishte kjo që ne shojmë sot. Imaginoje vetë në kulmin e vapës të ishte vetëm ditë. Po thuj se jeta është e pamundshme. Po imaginoje të kundërtën e saj në netët më të ftohta, natat ishte pa fund. Edhe ajo dhe ishte katastrofë për njerëzimin. Kështu që i madhi Zot me fuqinë dhe pushtetin e pa fund, do të harmonizoj ditën edhe natën. Pra para kësa i thoshte, i begat është ai cili vendosi në qiell yjet. Që falë Zotit, informacioni aktual i njerëzimit është që nuk bëhet fjalë për yjet si për para, që njerëzit i numronin 1, 2, 3, 5, 10, 1.000, 2.000. Si pas pamjes që ka njeriu, natën edhe që është nata e pastër. Sot, falë Zotit madh, njerëzimi është zhvilluar, qytetrimet kanë dhënë kontributin e vetë, edhe është vërtetuar që nuk janë 1, 2, 5, 10, 1.000, 2.000, 5.000, 6.000, po janë me miliarda yje që i ka kriju i madhi Zot në qellë. Tani, sa te thot, i japim këto argumente për ato që duhet të meditojnë, ose duhet të falenderojnë Zotit, se dy faza ka, e para do meditosh që ta besosh, dhe e dytë, ambasi ta besosh, dhe e falenderosh. Në kodë saktuar, se qytetrimet janë zhvilluar, pastaj janë shkatruar me radhë, po flasim për informacionin që ne kemi aktual. Për para natën, njerëzit, i numronin yjet. 1, 2, 5, 10, shkonin 6.000, 7.000, 10.000, varet edhe nga qartësia natës, edhe varet nga pozicioni ku ishe ti. Asë një së mund të mëhoj do që i madhi Zot ka kryu një panoram të mrekullushme të qelit natën. Elektrifikimi që erdi me kalimin e kohës ka shumë dobi, por kur je brënda në qytet ti nuk e ke pamjen e mrekullushme. Kur je ndet, pra në bregun e detit ose brënda në det duke ustuar që s'ka ndriqim, s'ka elektrifikim, s'ka drita, ti balavaqohesh me një panoram të mrekullushme të qelit. Por në fakt i e diri këtu. Edhe njerëzit që kanë pas ko, kanë fillu të numrojnë yjet. Kanë arrit diri ke 6.000, ke 7.000, 10.000, u që nga dhe një atje, më duke së është dhe i yli atje, dhe njerëzit nuk kanë pasur këte informacion që kanë sot. Sot është zbuluar, falë Zotit në edhim, që ky qjell që numrohen me mijëra yjet në të kaluarën, sot na është bërë qartë neve që janë me miliarda.
Pra njerëzit e tokës janë 7 miliard, janë shumë pak në krahasim me yjet. Vetëm galaktika jonë, e cila është emërtuar udha e qumshit, përbëhet nga 500 miliard yje. Si galaktika jonë që përbëhet nga 500 miliard yje, kështu galaktika është ka me miliarda vetë. Hasha lillah. Pra, më që ofse ke dash me u gënyi për para, nuk mund të gënyi është mos sot në raport me të madhin zotë, se kur ke numru 6.000 yje, 7.000, ku dion, deri në 10, aji që ka qenë më sëmë pretë, edhe ke thonë, s'je ka në i farë kryimi, mi vjarë 10.000 yje. E ke dash mo se e ka në tyrë që i grupi kur e shlonë vetën që me më hu zotin e gjilësis. Po sot s'ka mo, është kam baru kjo të qështje. Po, më qofë se i mëndje madhë dhe donë të mo, është po. Më qofë se donë devijosh dhe të thush që me miliarda yje, me miliarda galaktika dhe këto kryime madhështore, ka që të fuqishme sa qënkat, gjithse cili nga këto yjo shumë i madhë. Gjithse cili nga këto yje ka mijëra e miliona funksione brënda vetës, dhe si këto janë me miliarda, atëherë këtu mbaron puna mo. Qofë se donë me besu të madhin zotë. Është një argument shumë i fuqishëm. Është shumë e vështirë, duhet të imponosh vetës diçka shumë të vështirë të thush që kjo është rastisht. Nuk ke beson dhe vetë. Pra duhet t'ja imponosh vetës, ta tranosh vetën, ta rëndosh vetën që të thush, ama se ndoshta është rastisht, nuk e bën dot. Se i mi besimtar zvin rastisht në xhami, jo modha një miliarda yje. I mi besimtar e din që është dita xhuma, din orarin, harmonizohen, duhet lej dikush punën, marri leje, dikush lej një takim që ka pas dhe harmonizohen dhe bën i mi besimtar në xhami. Brënda kësaj duhet vi hoxha që të mbaj hutben e duhet falet namazi dhe harmonizohet ajo që quhet xhuma. Duhet 100 gjëra, nuk janë rastisht. S'ka për të ndodhur na jesh sa kemi ne që mbajmë xhuma që u mbajti xhuma rastisht, që ti të thush s'di ku isha dhe përfundova në xhami. Jo, ka objektiv, nuk ka rasti. Tani është shumë e vështirë, prandaj dhe Zoti i gjithësisë na drejtohet dhe na thotë i mallnushëm shumë është ai i cili krijoi yjet në qiell dhe e krijoi diellin edhe hënën. Diellin që është jetik për jetën tonë, edhe e ndriçoi hënën, edhe ajo merr fazat e saj. Por thot harmonizoi ditën edhe natën në bazë të lëvizjeve. I bën këto të gjitha i madhi Zot, pse i ka bërë? Si ka problem, ai thot bëu dhe bëhet. I ka bërë të gjitha këto për çfarë arsye? Thot e je dhëkër të meditojnë njerëzit dhe të dalin konkluzionin sa i madh është Zoti. E u era de shukura. Ose njerëzit që e kanë kalu klasën e parë të besimit, falenderojnë të madhin Zot për këto krijime madhështore dhe për këto mirësi nga këto krijime që na i dhanë neve, se vla dhe motër të begatoft i madhë i Zotë, në me vërte mahnitemi me panoramën e madhe universale, për mos haro kur, që deri tani, përfituesi, më i madhë i këti universi që vetë njëri. Pra Zotin a ka dhënë një pozicion shumë të veçantë. Tani dunë këto të nxjerrin në i ufo, po s'po del, u pa këtu një, ra këtu një, më duket se ishte, jeta nuk është me mduket, jeta është praktike, janë 7 miliard njerëz, kurse ufot me mduket nuk ecet njetë, njetë ecet me qartësim. Po ose jo, ekziston ose jo, e vërtet ose e dyshimt, e vërteta ka prioritet ndaj dyshimtës. Aktualisht, ju begatoft i madhi Zotë. Kjo panorame madhe universale që na paraqitet shumë herë në Kur'an. Fajnë e kemi ne, se ne njerëzve, nuk i paraqesim të panoramë islame. Ne i paraqesim në një me çallmi çudit që mëshu, që rref në i gru, që do dalë pak e kaj që pëndodhë në Afganistan, si të çudit që mëshu kur hypin në përna i helikopter, si kur s'kam pa njët në vetë, edhe bota që nuk e kupton, thot, që shkri islam? Islami s'filon me njerëzit, kushtoj qofshin ato. Islami filloi me Kur'an. Unë jam i sigurt.
Të begatoft i madhi Zot, në qofë se njerëzë do t'ja shpjegojmë islamin nga Kurani, dhe duke e fillu nga krijimet e ti madhështore, ka dy raporte me njerëzit. Jo gjithë do t'a besojnë, por gjithë do t'a respektojnë. Ska tret, a i që mund të t'keti natë pastaj ka interesat kësaj bota, ajo është tjetër gjë, ajo është e pashmangshme. Mund t'i kesh prek në interes ekonomik, mund t'i kesh prek në një interes politik, mund t'i kesh prek në një interes tjetës ti, dhe a i t'bohet armik, po nuk t'bohet armik se ti e shpjegon islamin kështu, a i t'bohet armik se janë prish interesat e ti të kësaj bote, por dy grupet tjera që janë majoranca botës, një pjesë do t'a pranojnë islamin, se nuk ka fatkejsi më të madhe, nuk ka shans më të madhe të humbur se sa mos njohësh kush është Zoti që t'ka kriju. Po pasha Zotin, nuk ka fatkejsi më të madhe, dhe nuk ka shans më të madhe të humbur se sa mos besosh Zotin që t'krijoj. Vla dhe motër, të begatoft i madhe i Zot, nuk ka fatkejsi më të madhe për njëriun mos di për çfarë ekziston këtë botë. Vla dhe motër e nderuar, nuk ka fatkejsi më të madhe për njëriun mos di kur t'japi shpirt çfarë ndodh pasaj. Po për Zotin, nuk ka fatkejsi më të madhe që i madhi Zotë të këtë dhënë një shans për të përfitosh dhe të fitosh dhe të knaqesh dhe të lumturohesh përjetësisht në xhenet e ti mos ta njohësh atë fare dhe mos bësh as i vepër që të shkosh aty. Këto janë fatkejsitë e mëdhaja. Dhe amaneti është kënet. Amaneti për ta kuptu ne dhe për ta zbatu. Amaneti për t'ja shpjegu neve njerëzve është joni. Asnjë nga ne që jemi sot në xhami, dhe asnjë nga ne nga ato që po na dëgjojnë vëllezër dhe motra të nderuara, nuk jemi të shfuqizuar nga ky obligim që neve njerëzit kur ngatrohen me besimin dhe nuk e kuptojnë islamin drejt, t'ja shpjegojmë. Kurani ka thonë, njerëzit që do dënohen më shumë në ditën e gjykimit, do t'jenë ato që i pengojnë njerëzit të arrinë ka e vërteta islame. Me Kurani. Si me Kurani? Një që po dëgjo për ditë parë Kurani, edhe këte thote ka shpiku Kurani, po? Njerëzit që dënohen më shumë ditën që do të dalin për para Zotit Gjithësis, janë ato të cilët i kanë penguar njerëzit nga njoftja e Zotit Gjithësis, nga njoftja e fes islame, njerëzit që do bekohen dhe do shpërblehen më shumë janë ato që i kanë tregu njerëzit kush është Zotit dhe islami. Ku është argumenti? Sura Araf. Wena dhe ashabu lëgjen në ti ashabën narë. Se s'po flasë, s'kam dalë du me tregu që me ndoj unë. Më shkoj mendja që ka marrë këtu me të regu që me ndoj unë, ulem aty dvi i tjetët në të regoj qëfar dhëtë Kurani. Nësi jemi këtu për të mësu një i tjetët që me ndojmë ne, tu s'ka filozofi. Tu ka atë që din nga Kurani dhe nga tradita pejga më bërlëkë, të regoj edhe vazhdo. Zbatoj e i pari edhe mundohë të jathush tjerve në formën më të mirë. Shizi dhëtë, wanada ashabul gjennet i ashabën narë. Banorët e gjennetit i thrasin banorët e gjennemit, kur të kalojnë botën tjetër dhe të stabilizohen, thot, ne e gjetëm, pra na edhuroj Zotit gjennetin dhe ne e gjetëm gjennetin të vërtet. Ju e gjetët dënimin të vërtet? Në kjo është pyetje retorike, sa ato janë duke u dënu në gjennem. Thoj, na. Po. Po tani ti me drejt, do më thush, ose më pos ma the, do ta mendosh, pse Zotit i qoj disa në gjennem? Se këto të gjenetit u kuptum se shkun se ishin njerës të mirë, po këto në gjenem, shdun këto në gjenem. Thot, a i gjetët vërtet ju në gjenem atë që Zotit kështë të shpjegun Kuran, thoin po. Thot, fa edhe ne mu edhin, tha i thirës thiri, e lanet u laja lal dhalimin. Tha, malkimi Zotit qofën bizullum qarët, kriminelet, njerëzit e këqi. Po pse u bënd të këqi, qëfar, pra dalim ka ajo që njerëzit që do dënohen më shumë botën tjetër, janë ato që kanë pengu njerëzit ta njofin krijosin e madhë gjithësis. Ato cilët kanë pengu njerëzit ta njofin Zotin që krijoj miliarda yje. Ato njerëz që penguan ta njoj njerëzimi, kush i krijoj miliarda galaktika. Ato njerëz që penguan që njerëzit ta mësojnë se kush është Zotin që krijoj 7 miliard njerëz aktualisht. Ato njerëzit më të këqi do dënohen më shumë që e pengun njerëzimin të kuptoj kush i krijoj miliarda kafshë, insekte dhe sendën këtë botë.
Këto janë njerëz që do dënohen më shumë. Thot thret 20 dhe thot mallkimi i Zotit qof mbi zullumqtarët. Elledhine pse do dënohen? Elledhine yasudduna an sabilillah. Sepse thot kanë pengu fuqishëm. Kanë pengu në format që ju krijua mundësia që njerëzit shkonin nga rruga e Zotit. O je bëgunaha i uajja, dhe i përdorin gjithë mashtrimet me deviju njërzimin nga rrugat madhit Zot, i qofshim ati falë që nga ka kryu. Kjo është shumë e holë, kjo është çdo kohë. Nga ijerë këto që devijojnë shfaqen dhe si musliman. Biles, kur këto kanë qëllime tjera dhe shfaqen si musliman, këtu është domi dhe më i madhë për islamin. Ato cilët do dënohen shumë rënd, jesudune, pengojnë fuqishëm, veni penges madhe që njerëzit kuptojnë kush është Zoti, e bëjnë gjitha makinacione dhe intrigat ti devijojnë njerëzit nga rruga e vërtet, dhe e pastër dhe e bukur islame, ato thot morin dënim. Dhe ato botën tjetër morin dënim. Po ti shofshën këte botë, ato mendojnë që janë më zgjuarit. Po kur vjen dita i gjykimit, ato ngelin klasë. Sot, nuk na falet as njërit për nesh, por e gjithë kemi gabime. Edhe unë që po flasë, edhe ju vlezër, motra ndëruar që po më dëgjoni, nuk po flasë në engjit të shpjegojmë tjerëve islami, unë së po temë te, Zotin falë, se dhe isha gënjështari madhë. Unë së po temë vlezër, motra ndëruar, në engjit që jemi sot tu në gjëminë të bakve, i shpjegojmë njerëzë edhe djajve islamin, hasha Allah. Që qyrë, derisa të kemi mandje, nuk e themi këte. Si njëri u diri sa ka mëndjen, e ka obligime dhe Zoti do i gjikoj. Po iku mëndja, nuk ka më. Por, gjithse cili e ka për i nesh obligim të i di 5 gjëra, t'ja shpikoj njerëzve. Njëri, më bëri i levizje për shamat. Ti tha flet shumë për islamin. Po ty Afganistani tha të mund. Kështu. Dhe i mendoj që ishte shamat, pra folë që atë dush ti se ne e shojmë islamin e vërtet atje. U i thash shpreje në Aliot, radiallahu an. I thash një shpreje vetëm, thash me islam, një buri madhë, një nga katër prisit e drejtë. Aliot, radiallahu an, ka thonë, nuk njëhet feja për njerëzve, njerëzit njëhen në pasyrën e fesë. Kaqë. Kjo të thot me e leviz mretin, mësë mu kap matë. Kushe një fshau në kupton. I thash, së mi të rësoj njërzit fare. Por më qovë se je dhe donë informacion bisedoj. E një pse e një son këtë sure. Thot, vë i badu Rahman, këtu fillon pozicionimi i jonë për të kap shamat atë që nuk e ka kuptu islamin. Ibadur Rahmani ledhina jemshuna alal ardi hauna i dha khata ba umel gjahiluna kalu selama. Thot njerëzit e të gjithë më shqirëshmi, njerëzit e zot, njerëzit e vërtet, bio, jo falso. Qive Kurani dhe një jom, thot njerëzit e të gjithë më shqirëshmi, ecin në tokë me qetësi të madhe, dhe kur atyre i drejtohen ignorantët me fyrje, thojnë paqë. Tu fillon Kurani, dhe s'ka më vlerë njëriu. Se, qasë po dëgjojmë, nuk i hapë do të portalet, se shikon se qfarë po ndodhë me ato musliman në Afganistan. Ato cilët që erdhen pushtet, po largojnë Afganistanezë dhe tjerë, musliman këto, musliman këto. A mendon ti që unë i besoj gjithë portalet asë i erë? Por, ka njerës që i besojnë. A besohet çdo lajm i pa verifikuar? Jo, me islam është ndaluar. Por, ka njerës që i infektohen. Dhe në kohën që portalet mbushen me lajme të këqija për islamin, detyra na del neve t'i shpjegojmë. Sepse, çdo femër që s'është muslimane, ose si se ka kuptu islamin, kur shikon lajmet se si po trajtohet femra në një vënd tjetër muslimane, ajo trembët largohet nga islami.
Ti vla dhe motër çfarë bën? Ne çfarë bëjmë? Ne bëjmë dhe themi që feja islame i dha femrës një piedestal shumë të madh. E nderoi atë si vajzë dhe e bëri xhenet. E nderoi femrën si bashortë, ka thënë pejgamberi alayhiselam, më i miri ndër ju është ai që është më i mirë me bashortën e vet. Dhe tha pejgamberi Muhammed alayhiselam, Zoti sa e lavdroi në Kur'an nënën. Tha më i miri njeriu është ai që respekton më shumë nënën e vet. Femër pra është, femra si nën, si bashortë, edhe si vajzë apo si motër. Po ti vëlla dhe motër duhet ti mësosh disa tekste. Shfaqen media dhun, vrau dhe këte, vrau dhe atë, s'ka lidhja është kundra Kuranit, edhe më qofë se a i thotë unë jam musliman. Wa ibadur Rahman, do të ledzoj vetëm pjesën e parë, se kjo ka disa cilësit e njerëzve gjithë mëshirë, është nga jetet që djetarët i kanë dhënë më shumë thekse, po t'i shofë është komentet e Kuranit në komentusit e mëllit Kuranit i kanë dhënë një shpjegim shumë gjerë. Por është e qarë si drita diellit, çdo kush mund ta lexojë Suretul Enbiya, Suretul Furqan. Çdo kush që don mund ta lexojë ajetin 61. Njerëzit e gjithëmëshirshëm janë ato që ecin në tokë me qetësi, kur i drejtohen atyre njerëzit e paditur thonë të lutem, paq, selam. Ah, tani përpara ne shfaqet një islam tjetër nga ai që po lexojmë. Edhe shikojmë portale të ndryshme. Zoti na falë. Se gjithë se cilit prej nesh, qofë se je musliman dhe muslimane, e donë pra islamin dhe e donë Zotin, kur shikon në për portalet ndryshme që shahet Zotin dhe feja, normal i grim si man me pas dhe besim, do të vi keq. Edhe imaginon atë portal si kur të shahet një njëri i familjes tonë, direkt të reagon, direkt të vje keq, direkt të do shpjegosh që familja jote është shumë nderuar, qof babaja, apo nëna, vllaja, apo motra, bashortja, apo fëmit. E njëjta gjë duhet ndodhi me islam. Por duhet i dim se tjetëri do flasë. Duhet i dish disa argumente. Një nga argumentet më të fuqishme është Kurani famlart. Ta njerëzit e gjithë mëshirshmit janë ato cilët ecin tokë me qetësi dhe kur i drejtohen atyre të paditurit, thojnë paq. Dhe mundohu, vlla dhe motër, të begatoft i madhi Zot. Mundohu maksimalisht mos me ofendu. Sepse forma se si drejtohen nga jerë, të rëndon, mos e kthe në inat, mos e kthe dhe ti në fyrja, ose mos e kthe dhe ti në ironi, ose mos e kthe dhe ti në talje, se njerësit janë ndryshëm. Jo pa qëllim Zoti gjithësi sot dhe kur atyre i drejtohen të paditurit, sa i që është i kulturum, kur s'të ofendon, i paditurit të ofendon, ignorantit të ofendon, njëriu me kultur nuk ofendon kënd. Zoti ka thonë, wa kulu lin nasi husna, thoni njerëzve fjalë mira. Nuk lejohet i musliman dhe i muslimane me ofendu dikë. Por ka njerëz të pakulturuar dhe të paditur, që me informës e me informë tjetër, s'kan mësuar akoma etikën e të folur dhe të ofendojnë. Mos ja kthe me ofendim, se qëllimi jonë është ato ta kuptojnë islam. Kjo është i sakrificë, pejgamberët, e më dhe i këta e kam pas sakrificën më të madhe. Nuk mërshin asnjëherë hak personal. Se ju mendoni që unë se di se kur shkruajnë ndonjëherë për mua portalet edhe nuk e di ose kur shkruan ai gazetari dhe kush e ka paguajt dhe pse e ka paguajt dhe sa lekë ka paguajt. E di shumë mirë. Pse e kam marrë me qetësi? I di dhe me emra dhe mund t'i zbuloj, nuk i them. Sepse mendoj ndoshta edhe ai gazetari që shkruajti apo ai portali mund të ullëzohet nesë. Në që fëse unë të ta kthej në të njëjtën mënyrë, do të denoncoj, do t'ja tregoj sa le ka marë, kush e shtyri, dhe pse e shtyri, dhe çfarë interesi kishte që e shtyri, kam hy, jam bosi ato. Kjo është zgjedhje. A më vjen dhe mu keq kur shikoj diçka, po pa tjetër. Po lexoj historitë e pejgamberëve, do t'a shofësh pse duruan. Edhe kam shembuj real, që ka kalu koha, edhe kanë ardhë dhe kanë bisedu dhe kanë kuptu gjëra që kanë dashë të kuptojnë. Prandaj, lezër motra të ndëruara, ti mësoj majetet e paqes, të mshirës, të butësis, të tolerancës, të islamit vërtet. Se, kjo është e fundit, kemi dhe 2 minuta ko.
shkrujt e një nga Franca, me drejtë zotit, më pyse për I person të historisë islame, nuk po e përmend me emër, po shumë seriozisht. Ka pas këtëa, ka bërë, I thash, po pse e ka që interesum për këtë se s'është esenca islamit. Islami ka Kurani dhe pejgamberin Muhammed Ali, këtu bisedojmë sot dush. Jo, tha, po flasim me ca jo besimtar, edhe ato na kanë thënë këtë dhe ne duam ta dim këtë. I thash, dëgjo, mos I bjerën këtë grack. I fiksohet njërit kotë edhe thot I gjë për dikënd. Dhe ti tani në vend ke gjithë këtë univers këtu, edhe merresh me detajin që të ka futur ai që s'din. I thash, shpjegimi është ky, Zoti solli Kur'anin vam lart, flasim për këtë. Dërgoj një pejgamber, Muhammed Mustafan, flasim për atë, personazhe e tjera, duhet kuptosh to që ato s'jam feja. A I të thotë, për shumë, po pse po I bëjnë talibanët to që po bëjnë? Ose pse I kam bërë disa gjëra para 20 vjetësh? Së po të dëgjën një, kush janë këto? A do të flasim për islam, po, ja ku është. A do për islam, apo jo? Po jo, thotë, po kështu njerëzit, orë zëtri, motër apo vla qofsh, njihet njeriu nga islami, dhe jo islami për njerëzit. Ta shu janë 2 miliard musliman, del njeri, edhe bën I vepër të keqe. Çfarë themin e 2 miliard musliman I frymzon Kuranit njëjtën gjë që ta bëjnë këtë të keqe? Po mirë, qofse është kështu, atëherë del një jo besimtar dhe bën një vepër të keqe, gjithë jo besimtarët e botës janë të këqij. Atëherë del një që është I fesë kristiane bën një krim në botë dhe ne themi gjithë kristianët janë të këqij. Gjithë kristianët I frymzon Bibla për të bërë keq. Del një hebre, jeudi, izraelit bën një krim dhe ne themi gjithë hebrejt e botës janë kriminal. Dhe të urati ato I ullëzon që të bëjnë keq, kjo është me ngellë në klasë me fjalët e tuja, flasim për Kuranin po, që ofse ke diçka me këte liber të shenjë që zbriti I madhi Zot, kjo është liber, la jeti hilbatilu, mi mbejnje edhe I olamin khalfi, ka thonë Zot I vete ka marë për siper, ka thonë liber që e zbrita, nuk I vjene pa vërteta nga asë një anë, është I përsosë, Dhe ali kel kitab, lara I befi, kjo është libri s'ka dyshim të, udhëzim për të devotshmit. Flasim për këte, sa të dëshiroj bota. Po filani kështu, filani ashtu, kjo shtetë kështu, ato po bëjnë kështu, ne nuk rejhemi më me këte, dhe këte I thash dhe këtyre nga Franca, mos u rreni më me individ dhe me shtete, por flisni për parimet që përfaqëson feja islame. Neve kemi energji ditën natën, në mëngjes dhe mbrëmje, Ti themi njerëzve paqen islame, tolerancën islame, diturin islame, drejtsin islame, mëshirën islame, elasticitetin islam, qëllimin për cilin është kriju njeriu të besoj Zotin, të bëj nga filimi Kurani deri në fund, thot bëni veprat mira, dhe ne kemi për bosh, ti themi njerëzimit me energji të pa fund me që besojni të madhin Zot, ndërtojni jetën me veprat mira, se do fitoni këtë bot, dhe do fitoni mrekulli që quat gjennet që është I përjetëshme. Kjo është feja. Pastaj bëri këtë filani, apo u kriju kjo situatë në filan në vend, këto janë njerëz dhe këto s'mund të tregojnë që është islami, islami I nxjerr se kush janë njerëzit. Zoti ju shpërbleftë në I pranoftë të fjallë, amin, ja robbel alamin.